C'est la même chose. Qa mi bo, Je dis Tony, ju. Ka thonë, shoqni. Po, edhe? Basta, kaq. E Alba thot ju Tony e pëlqen shumë. Okej. No, lojë është edhe PBS. Po. Unë e bashkë të lytë heq. Bashkë të më polla Pa heq. dhe Beyond me Bro, një... kush është? Nuk e di, për mua ka një diçka që shumë ju ka. Okej, a kanë funny, po sinqerisht, tash, O, bro, është po me- pak, sipas meje, e bezdisshme, Bajat. Po. O, fix, bravo. Je. Me ta thonë me zemër në dorë, seriozisht. Jo, jo, unë pi meje Ti e din kom të lanë që- më të këtë Po punë. flas seriozisht, nuk, Une e, kisha pas qef me lujt, ke emocionalisht nuk mundet. nuk qëndron. Po. Kisha, a di sa kisha zgatur. Po për atë të kam thonë unë. Në qysh të më që më ke thonë mu Se ditën e dytë nina e tretë. mirë, me dikon që një është mirë mund shë bo Me bo lujt mirë. hajgare, po. Gjatë moment që e forcon lojën, shihet Po, loja. po, A unë që është të brut? Fix, me Itali ta, thonë- me pas një mirë, halova mirë, emocionalisht me pas konë, okej? Po. Në Itali thonë il gioco è bello finché dura poco. Loja është e bukur derisa zgjat pak. Edhe Jo, në që thonë në ku duar. Edhe i thash, thash, s'po muj, si emocionalisht i të mblodh shumë. Po mblodh, po kur gjesh. A di që puna se kjo... Okej, dhe më të pas nështë ta pëlqim dej me një pikë, po jo. Na, Ah, she too knows much, bro. how to play. Po, sa Është jo. lojtare, është lojtare, Okej, unë e di, është lojtare. po që thonë, ju shitet më shumë të Alba ose të dikush. Ama... Ama, Ndarë këtë net, Tony without me, dhe me thonë, ta gjyke që kështë ti pa të, po. ish, A bën ndroni thjesht tim, që- ndroni tim. apo shkona më ushtru, klet? Po atë ishte. Thash po pas të më marru muhabetin se po shkoj. Ah, jo, pa kjo, a të më ushtru të ja? Jo, çfarë të ditë, sot. Jo, me e dill sot. Ku, Chill, qa chill. ec, mërë më ushë, stërvit, po, qa Po, ka lidhje e diel? durve do të me... Jo, mos stërvit, hajde me fshin tash ti. Le mos stërvit. Jo, mos stërviti herë. Unë stërvitjen e kry, pastrimin e kam për qef, një herë do të më bëj detyrat. Bravo. Jo, ndërro. Me në shkurt. Me qenë se unë jam regjistruar interesant, ha, me 2 mars, po jam lind me në shkurt. Valla, më kanë regjistruar më vonë. Ndra që flok sa.